Deputetja Monika Kryemadhi u përgjigje tuesve të Byrosë Kombëtare të Hetimit përgati 5 orë këtë të mërkurë. Ish-kryetarja e Lëvizjes Socialiste për Integrim dha shpjegime mbi një hetim që SPAK po krye në lidhje me një pagesë për lobim në SBA, disa pagesa për ndryrje kirurgjikale dhe verifikimin pasuror. SPAK po heton këtë dosje për disa akuza, mes të cilave pastrimi i parave dhe mosdeklarimi i pasurisë. Për mediat Kryemadhi tha se hetimi për këtë çështje është regjistruar mbi kallëzime të rreme. Isha në prokurori për të përgjigjur rreth padisë rrem që ka bërë Erjon Veliaj me suflerët e vetë, me shërbëtorët e ti, nuk kam bërë ndërhyrje estetike, me që se e keni me dëshirë të madhe. Monika Kryemadhi u paraqit e vetme në prokurorinë e posaçme dhe u pyet si person që ka djenim mbi rrethanat e hetimeve. Më herët për të njëjtën dosje është pyetur edhe nëna e deputetes, teksa janë ushtruar kontrole edhe në banesën e saj.